Ak, jene me drive time, jene me mu shukriju në vocë kërni përshëndetje ketë juve që ti në randjek live and loco. Për momentin jemi të kyqër në Prishtina FM, miqëta Shamir, 89.8 është frekuenza për juve që ti një të blokum në qytetin e Prishtinës. Një përshëndetjet madhe për atë që ti kanë kry punën, për atë që kanë shku mi marë fëmit në qerë dhe për atë që sjesht janë duke bëtë gjiro babloka. We're going live and loco, është e hanë, ditë e re, javë e re, na fakë e re, thojnë të atë moshmit. Na thojmë, jo vesh të hanë, po any God given day, my friends. Për juve cilë tjeni jashtetit në gjdo qytet, qytet, katun, mahal, apo këthes nga zona, por qender, studio numër 1, Radio Prishtina, me mu shukriune, vockëll, do t'ja urejshim një track, për ndryshë mundi me në ndijek edhe në Prishtina.fm është aplikacioni, shkarkojni, uploadojni dhe downloadojni, dhe i sa ju cilë të kuptohet jeni në tri platformat, IPKO, Kujtesa, e po ashtu dhe Art Motion, këqëni në IPKO jena dikon 100 e diçka, në Art Motion jemi 56, në Kujtesa 65, something like this. Si të që jetë gjeni aty, zëri.tv. Për ndryshë, para se me prezentu Muzafirin, cilin e kemi në studio, my friends, we go like this, pëlqyëm një herë trekin, pra këngë që flasin vetë vetë ju. Ka ka emrin Kurs Thire, my friends, artisti në fjallë është Mr. Jon Pireva, we go in like this, pe kojdo që jeni, Misha Ramir, pe Rugovës, a pe Galareva. Ku Gjorgja, mjëron men ka një herë, bro, na i zilem në bo, jom në thirë, bro, that's right, baby. Të shira jam e madhe, kem e pas mrena. Qa pata mrena, pite e ken rena. Kur ke larg meje, non stop kyt për mena. E tash që inga të meje tjerë, po të shkuj në për mena. Kur senet lidhen, zamrat që duhen, dohen dridhen. Problemet e jetës si vartë hidhen. Mos me në që kem e kone lumë të nëse gjdo sekund. Ku mu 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 më të aboma t'hidhen. Mos t'isha de, kur s'isha shprej. So pi për ty t'is mund është minje. Biles t'isha pas që, pas me kone minje. Se kur t'thira s'ke, u më nuve me pëndi ku shamë. Rena vetës t'i nuk je. Zamra vësh për ty re. Për vetë zamës tone, zdi ku gje i strej. Grabi qare, letë më bëne prej. Pjes trupi që së më dham. Nënges prezences tone, nënges respektit tam. Edhe nëse të thëm vat lam, trup të manë këtham. Se kom pjot probleme, zdu me të këshyr ty si problem. Ti falla kejt, për e posh që së fungisha. Nënges prezences tone, jom të pi me shisha. Gjdo shta me dit larg me e që ish punisha. Se kejt qa për ty bona, ti për një moment e prisha. Kur s'tira, shpesh tira. Smroj që te, po mbroj ke lam të mira. Kom prit me kom me mu me fri shumë qira. Se n'kit dit indje pa ty nuk të të uhë dëshira. Kit rrug me këtë probleme pa ty jom i humbën. Kit rrug me këtë probleme pësisha ju të mbën t'luntën. Ti menon që kom kjo tjera. Po vesh për ty jom i humbën. Yep, we are back, zonja zëtrinë të doshën miqë dhe Shamir, ju cilë tjenë të në ndjekë për momentin live and loco, jemi të shku prej Radio Prishtinës, frekvenca është të prethjeshtë, 89.8 në FM, deri sa, my friends, jemi në Prishtina.fm aplikacioni dhe poshtu OMG, shkojmë një jingle, t'ju kalëzëmë kush është të kru këto in this house, ja, bitches. Vishpore e kristole. Ky emision ndalohet për fëmijë nën moshën 16 vjeçare dhe për njerëz pas sensumuri. Ky emision ndalohet për fëmijë nën moshën 16 vjeçare dhe për njerëz pas sensumuri. Ja, ja, ja. That's right, baby. Ja, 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 ja.
This is Jon Pireva. In this bitch, yeah. We go in Pats, Kazanat, the Dantes, me Shukin. 1, 2, 3, we go like. Ja, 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 signorita. Ja, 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 signorita. Ja, seksi signorita, pejte je se prita. Kom dosht me të ty, e qëllimin arrita. Qës më nësh më mharrute, pejte je nuk e prita. Se kom prit që ti kem më mdosht, për ty ndjenja s'rita. Ti doshte me mbo fura, po së në bon fura. Se jom shumë aktor, për këto aktora. T'lash më mik pejdore, pa ty s'po it's kjo far ora. E kejt kitë storje për thom shaj metafora. Pse mbon e fura, ti pse po mran. Kur si e ngat me e pa ty sum zan van e van. Kur si e ngat me e t'za vëncëm vesh një kut van. Kur si e ngat me e vesh ty jom në tut për men. Ja, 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 signorita. Ja, ja, ja. That's right. Ja, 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 signorita. Ja seksi signorita, like. Mos ja jep ti zemrën tjetër kujt. That's right. Se, se tjetër kush ty t'bon me vujt. What? E, unë ne kom më trujt, qatë co kom me mujt. Nëse ti kem më msho, për ty kom me shujt. Like, what? Për ty s'kom koment, për ty kompliment. Thobën tonë në t'modhe nuk e gjin kit kontinent. Shake that booty. Ti mi morë ment, për ty s'kom koment. Kej qa du dash ty, signorita, një moment. Pse mbo në fura, ti pse po mran. Kur si ngat me e pa ty sum zan van e van. Kur si ngat me e t'za vëncëm vesh një gut van. That's right, like. Kur si ngat me e vesh ty jo më në qëtë për men. Ja, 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 signorita. Ja, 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 signorita. Pej teje nuk e prita. Pej teje se prita. What? Pej teje u gjudita. He goes like, ej, për ty so shita. Ej, për ty naltu në gjita. E kur nuk e prita. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. We go again like. Ja, ja, ja. Yo bitches u gjudita. Pej teje nuk e prita. Ej, you don't forget boys. Po se pëthu një mas ne pësërshiti e pësërshita. Little mama, little señorita. My God, it's Jon Pireva. It goes like this on you. Come on, baby. Yeah. Rrava në gjithë. A, gjithë. Zdekë se jam orë në e këtu kur të shumë i furtë, o vlo. O vlo, unë i të shumë i furtë, ishë mund vynë gjenë që janë super sportë edhe pak një anë inspirimin. Misë erdhe, misë janë në drive time me mu, në 5 Kazanat e Dantes. Për ndryshe daluat për fëmijë nën moshën 16 vjeçare dhe për njerëz pas sensumori. That's right, jeni me mu Shukriu në Vockëll, jeni me Drive Time, për ndryshe në studio në 5 Kazanat e Dantes për herë të parë. E kena bo laf shumë moti me Jonin për më konë musafir, për ndryshe pa një, pa dy. Gjena, jo okej? Okay? Shumë okej. Okay. Shumë okej, okay, gji, shumë okej, okay, shumë okej, shumë mirë. Super. Apo rejgjëm e një sen tjetër? Rejgjëm gjithë se... Apo një qef me qëllit? Muj na qatë dush. Unë jë morë për me rejgjë, morë dhe për... Na e na për gjithë shka, dhe me thonë. Na për rejgjëm e një sen tjetër, edhe mas dhena e pim një gotë ujë, ngojmë një sen të mirë dhe we're back. Oke, po shkojnë amë një bitë cilin e kom... e kena bashkë, e kena zgjedhë, ka... Së bashku. Së bashku together, pra. Për këtë juve cilë të... Jeni të randjek për momentin, ju si tjeni të blokum, we're going live and loco. OMG. Për ndryshe, lofin e pata pak ma herët, edhe nista, thash, qërë këma bet of love, se se po kalë dënja, jena me Milano, jena me Interin, se këm ti që ketë Prishtina ishin me Interin. Edhe një shu që jona, Miki tha, sa jam në Inter, sa jam Milano, sa jam një njef, sa jam Lugano. Spotin të e mojt aty, të restorana nia. Bro, ku ai kula e Parisit. Po shkojna me një beat right now, dope hard. We going trap, so your bitches better get strapped.
se po thonë Shukriu, Madena, Agnena, Agnena, hajde. Këm dosht mi prezentu tri sane. Po. Kush po vjen po full, kom kerre, kom pore, kom sane. I kom tri sane në cilën kalëzëj. Një është që e përmeni një femën që e du shumë, tjetra është që njona o bo shumë nervozë dhe peshku në buthon shumë. Oh my god. Edhe tjetra që kjo dhe është tamë për ty. Shkjo dhe ma vidi kur shku në plakat, apo? Kur shku në plakat. Shit. Edhe kom një sen tjetër mjë kalëzu që për këtë farë sportë jam shumë i furta, kom kapacitet edhe punoj jashtë zakonisht. Ta zemrën se fund fundit vizi shka që kalëzu në dosti. Jep, of course që mas pari është dashuria për një sen, dëse do mu kom profi. E dyta bro, do të me punu shumë o bitches, se për ndysha nuk mundi me mri, qëfar do profesioni kofta jo, me të njofë shumë okej, okay, po qa që gjithi, dejte akordet dhe mas njena. Dej so fake is fake, njofë bro. Njofë Let's go and do this. This is Jon Pireva, my friends. Për këtë juve se t'i ndronë në ndjek. We beat and the bangs in me drive time and moon shooking. Where we go, gramatika slang. Ata që përdojnë me gjithë inspirem gjithë sëse. Ja, on. Edhe pak zonin. Yep. Ja. Te pëtën kush jam, mu më mprej se di kush je. Jam që këtë që jam, stroj kush do që le. Do me mbo, do me bom, nuk e dip se le. Ja nisja me një her, ja qia motrën le. Se mangu psi, pse po bush, këta e mërën vesh, unë e di pej kush. Që dëshprush, do me ta zgodurën veç, ka zon pej qovita në kush. Jetu ro, qëre që shush, s'po beson, o kita shush, qëre kush jesat. E këqëre, tani kush bush, këto fjoll vinë si vërtetim. Keqat vynë në bashkëpunim. Se përshkrem, s'kom përshkrem, nuk noj grem, zbona trem. Dejt vjen puna për veprim, këto e komparim. Jena tupi pambarim, jena tupi pambarim. Ty s'po t'pëlqen stili im, për ty kom një përqafim. Rrugë e gotë gjej orientim, pa veç pun koncentrim. Pa keq kuptim, pa, se ja? Një jut nuk ko kuptim. Pa pararara. Pa, keq kuptim, po cilësojnë si kur dështim. Te pëtën kush jam, u më mprej se di kush je. Jam që kyt që jam, stroj kush do që le. Do me mbo, do me bom, nuk e di pse le. Ja nisja me një her, ja qia motrën le. Le or die. Ty po do këtë let, normal se ti s'pe bom vet. Tën këto vjet, unë kur kesh, ju ku kari ket. Tash këm ketë jetër target, tash këm ketë jetër planet. Tash ti ki qa pret, tash ti s'ki qa qet. Ketojnë që su ndalë pilkurës, mdo këtë heki edhe lkurën. Ti po dëm freestyle me lek, okej vazhdojnë procedurën. Po e di që furën, kur ju bjam me më fund për qurën. Plus një humbje shumë me fail, plus fund me pagu faturën. Ajde tash na dy i motën, masi po thu që ti kishëm. Pak diçka më nalu i tok t'i keta t'u plonet t'i pishëm. Ti po hësh kishe dishëm, unë jëm për një me i dishëm. Ti po hësh i dishëm me unë jëm që për një me dishëm. Tash! Ti pedin kush jam, mu më mprej se di kush je. Yep. Jam që kyt që jam, s'ndroj kush do që le. What? Don, me mbo dëm bom, nuk e dip se le. Ja, nisja me një her, yeah. Ja, që ja mutrën le. Say what, what? What? Ja, nis jam me një herë, bro. Tjetër, sa? Jo, po që litën paga, dale, që pak që litën, let's do it. Qëtë në najpa repture, shtes, naj san, okej? Jena, okej, për momentin, unë jem super i knaqë, man, super happy, a jeni happy, s'to afi realizu, sa po, jem super happy, a po, ej, mas pari që a pas, qef, nëse është rangu, arsimi, arsim, bro, shkojnë, a më sarani mu kyqë në sajtin edhe faqin, zile atash, më është online, me shukin.com, veç klikane për lajmet e fundit, misë është Amir, lajmet e fucking para fundit, fuck, para se më bëj lajmet fundit, ka lojnë të najën të para fundit. So, we go like this, bro, për kejt juve, cilë, qëfë, dhe vetën atë, ka dalë më su gëtë me astrolo, bro, o arsim, qëllet pa, ka dalë, shkët e nalë, jepi, me shukin pi këmë është faqa, jep, e ju jeni me drive time, pëndryshe këthemi pas pak, once we're done, e morëm vetëm pak frym, edhe we go back again, shifë e shukrien aty për sëri në fshat. Zonja dhe zotrin, pa humbur kohë, ftojmë në skenë me dorëtrokite frenetike, mentor Shukin. Misionin të dëshiroj rrugë të mbarë dhe të bardhë. Ju lutën dhe gjusë, gjithë një të i përcen një mision e tia, se adojnë për shkuse edhe për organizëm. Drive time me Shukin.